Qytetet e kuvendit të Kosovës kanë dështuar sërisht. Seanca e parashikuar për të mërkurën në orën 10 nuk u mbajt për shkak të mungesës së kuorumit. Megjithse u shtypën në orën 12:30, numri i deputetëve për të nisur punimet e kuvendit sërisht nuk ishte i mjaftueshëm. Unë nuk po mendoj që kjo legjislaturë meriton me vazhdu. Ndërprerja e punimeve të kuvendit solli reagim të fort nga partitë opozitare. Deputeti i Partisë Demokratike të Kosovës, Abelard Tahiri, e ka cilësuar si kaos parlamentar. Tashmë vendi drejtohet nga një majorancë shumë e papërqeshme, nga një majorancë e cila nuk arrin me i pas 61 deputet në kuvendin e Kosovës, pra së të duhet i kjetë. Ne kemi ende pikat e papërfunduara të agjendës e vitit 2022. Kjo realisht është edhe reflektim se si është duke u qeverisë vendi sot, nga kryeministri Kurti dhe nga kjo qeveri. Pra, absolutisht, jemi në një kaos parlamentar. Ndërsa deputetja e Lidhjes Demokratike të Kosovës, Doarsa Xhelili, përmes një postimi në rrjetet sociale, ka akuzuar majorancën se po shkelë rregulloren, të papranueshme shtyrjen e kësaj seance e konsideroi edhe Alianca për Ardhmërinë e Kosovës. Ky dështim vjen si rrjedhoi e një çësje totalisht jo të përgjithshme, jo serioze të majorancës. Na shtytën seancën e parë për ora 12:30. Edhe kjo seancë dështoi për shkak se ju mungojnë numrat. Kuvendi i Kosovës është kthy në një loj të majorancës me numra, e cila vjen si rrjedhoi e një çësje autoritare dhe arbitrare që e ka pas tash 2 vjet. Kjo nuk është hera e parë që seancat e kuvendit të Kosovës dështojnë për mungesë të kuorumit. Edhe vitin e kaluar ka patur vrejtje nga organizatat që monitorojnë punën e kuvendit. Seancat do të mbahen së shpejti, faleminderit.